Se më rashit me antash këto. Jo, jo, nuk po pasë ato që na bëvën ato që na jena. Kishë na jena delegim as komision as dorë. Mos më kallë për mbot kazuar as asnjë. Mos më oni ligjërota kur ju njëjën kredve. Po na ti jom ty. Po dol shorti, hojë në bash 20 herë, 20 herë. Çu shka referu kallë zëm ti mua. Mos më kallë pse u shkuën. Para sa pe kuptoj. Nuk jem të fort që shka referu këndesh, nuk jem të fort. Pse më ikën në ditë shorti? Nëse ka referu mirë, pse mos më shkuën? Që pse mos më shkuën? Pse mos më shkuën? Po nuk lejohet me shku se është e tepër. Ama rregullore se lejohet. Çelën rregullore. Jo te ama rregullore se lejohet. Shorti, si shorti. Çokolinë short. Po kjo nuk janë ndeshë kush ka melu me kup, kupë se short. Ah, po çfarë? Pse këtyn shorti? E tash ti po dëshë me bufon ton dëshirash. Po jo fanton dëshirash. Po e vazhdo ti vetëm apo. Jo, tash fanton dëshirash. Jo, më çfarë? Jo, po valla. Jo, jo. Mos e çok tu çok tu. Jo, më gabi mirë shumë. Po dahim Google atë kod, ti bën shkon. Po. U kri puna. Faruk ai ki prej Google atë herë. I ka pastruar kë punë. Faruk. Faruk. Faruk ti ka referuar në Google. A janë çata, a janë çata njerëz që kanë bërë si delegim edhe më herët kur ka post, çe komision, ose kanë bërë delegimin edhe edhe me se. Si mas ama mirë atë çfarë? Jo, atë më mirë. Po si mas te? Po. E si mas klubeve ju? Pse se dha klubet? Klubet kanë lyp çdo. Po çka kanë lyp klubet? Nisa lyp klubet, më shumë me më shumë. Ti më ngun njerëz që dhun ka 2 milionë aty. U vëllo, gjithmonë janë rregulluar, kapilet janë rregulluar, gjithmonë shkon. Bazuar këtë ato EFS FIFA, çdo sa që është e paqort, se të bazohesh. Na jem të shku për pjeta, jem të shku të poshtë. Jo, jem të shku për mirë. Çi të kosh kryen veti? Kush e ka shortin? Kërkosh të ka shortin. Kërkosh të ka bu kryen veti. Po ja kam bën, di pse kam bën, di tonë këtë opinion. Pse kanë ai klubet çatën në Federot? Po lejmë se po më mirë. Po për çka më mirë? Pas i kinë njerëz autoritet si çet njerëz që më bën delegimin në Merë. Ne ekip, ne lejmë. Ne refer nuk mund të referoj. Ne keni shkel, ne keni bo. Po te, po te aty ne drejtoi keni shkel. Po do të ty, çka do të kum të njëtë. Pastaj herë. Pastaj herë. Lejmë. Po lejmë ti më. Shumë të shbëllim mirë. Ti më nëse bëhet a ka referu mirë se ka referu. Zhurëm, po nuk ka të bëj kjo se të thotë. Asa të ke, nuk ka të bëj kjo se të thon. Asa se jam kon pjesë tham, kena bon. Më më thon ty, kena bon, kena gabu na kanë ordhë udhëzimet e reja. Edhe federata që kanë ordhë udhëzimet e reja me hiq shortin. Për arsye se avancohet futbolli. Për shtau kon, nuk u kon të veçesh në shortet se pe pengon e fen e fifen na shorti jun. Po pse ti ke? Kërkon bot më kohë. Unë vetëm do të them, unë s'di çka i ka thënë. Se s'po të kuptoj, por sinqerisht. A bjen as bjen, a shkën as shkën shumë pak orënci. Kallëzëm ti muë, a ka referu njëri mira ju? Për cilë ndeshe i ki fjolen? Që si të referë që ka qitë kë? A ka referu mira, ka ka po gabime, kallëzëm? Po shumë loja në Farok, ne kena diskutu këtyre, nuk ka lidhje për një shumë loja, çka ka lidhje shumë loja. Ne po mrej që ka pas pas mira, ka pas gabime, çka lidhje. Ai për një kampionat seri karoni gjithë Arsenalit ti. Në Angli. Sorry karo. Ne gjithë torë seri ka referuar, ke qenë. Po mendoj se ka pas shërt. Qysh? Po mendoj se ka pas shërt atje. Po ti e se. Çka ka lidhje kanë qit? Po e çesë. Tash po dish kam çuar ato lojë të Arsenalit të bira vergar vet lojë. Sipas te. Jo, më sipas meje, po sipas ekspertëve kësaj pune. Jo, sipas meje, vëllai. Domthonë ai më mësoi të anglisht, a? Për çka? Për çdo punë. Çetë në Anglis, merr ma ku dush, po shon, aty në Anglis son ndeshje të referuar. So, son le ekipe janë atje në Super League. Po çakolinë sa. Çfarë bëhet? Mundi referi. Atë nuk mund të referi. Një ekipe mund të më shkuat.